Arian Kanomi, opinionisti i reality show më të ndjekë në Evropë, kohët e fundit dhe jo pa të drejt duke njohur Arianin për vite si një ndër opinionistët më të shquar shqiptar. Por së fundmi, a i ka pasur një debat të ashpër me Kristianin. Subscribe të një shqibes që të informoni i pari me lajme nga showbizi. Ariani i bëre akuza mjaft të rënda Kristianit, duke thënë se po i jep lënd narkotike konkurentëve dhe është për t'u arrestuar. Sa fundmi, Kristiani është përgjigjur publikisht, duke e thumbuar e duke mos lënë gjë pa thënë. Papallagosin që ngjarja të mos kthehet personale. Por, më personali nuk ka ku shkon, se kolektive është jo që jo. Më vjen keqë në front mediatik. Shqiptar ulin opinionista kasap që thjesht duan të bëjnë kurban rinin me potencial diktatori mendimit. E dini frikën më të madhe të Arian Kanomi. Mendo në kështu, armiku më i madh i një libri është zjarri, uje dhe harresa. Frika e ti më e madhe është të harrohet. Jo vetëm që do harrohesh, por edhe nëse do të kujtohesh, do kujtohesh i dështuar. Çfarë dështimi për një opinionist dhe ish këshilltar ministri me përgjegjësi politike? Republika nuk ndërtohet duke rrëzuar njerëzit pozitiv, por duke i ndihmuar ata. Në moshën para adoleshente, kur e ndiqja Big Brother, e shikoja me admirim, qoftë dhe si një mentor të mençëm, por sa hipnotike që qenë ka media. Nuk e di feks se qëfar unë mund të ngacmoj kur më shikon, mbase edhe të ngacmoj diçka që ti e urren në vetën tënde, apo thjesht një mlef dhe antipati për mua që të burën nga zilia. Pavarësisht të gjithave, unë për ty nuk kam zemër të të inatosëm, për vetëm të të ndimoj. Dhe është gabim të të respektoj për nga mosha, sepse dhe delirantët plakën. Shkroi Kristiani.